Pali, pa mikrofon e pali. Ta kjo merë për sipër, po dhe ta pa në punë. Inshallah, nxime mbledhna. Gëzuar, pak e vjeç, jetë gjatë gjithë. Lëm goja. E nxime. Inshallah, me i tepi, bobi. Lëm goja. Pasët djalë. Lëm goja. Do mi gjetë nusi herë. Ha? Ja bëjmë. E drejtë, po, tash tash në thonë një gëzuar gjithë. Sa sa të re, sa dorë do të re. Presin të kalojmë një sa dojmë në atë të gjë. Jo, edhe 70 qira, se shina shumë, edhe 70 qira dhe po po. Se di vetë po. Unë me qenë tek i forë, ose ne Me që sa do ne i Maria, thona sa dum. Atëherë po e ngrim një dolli për axhën tonë. Nuk kemi kohë ndoshta ta presim 70 vjetorin tjetër dhe unë falenderoj gjithë fëmijët e Frrokut që unë na mblodhën sot. Edhe për të njohur me miqtë e ri, të cilët i kemi të shumtë, po edhe ne kemi qenë një familje e madhe, le të jetë kjo edhe në respekt gjyshërve tonë aty që s'janë. E kemi ndoshta pa shumë muzikë, se kështu e kemi konceptuar, por një dolli për Frrokun dhe mirë se keni ardhur gjithë. Edhe gëzuar, si nuk është Mirë se erdhe. Lala frok, gëzuar. O Maria, edhe 100 vjeç burri. Ku je maj? Ka në një hop. Shine një mos ti. Edhe i qimë do, kur qenë sa ka. Hajde gëzuar. A je mirë? Se po të një gjë, të fina Frrokut që ka ndodhur në vlerë. Mashallah ju për zotin morë, se morë një po. Sa të pru tortën, me e pa më e copë tortë. Ullë edhe i herë. Ka dal, ka dal. Jo pa, pa hërë me i copë tortë. është dita jote, dita e kësaj bote, Zoti të